Janë intensifikuar përpjekje ndërkombëtare për t'u dalë në ndihmë të mbijetuarve të tajfunit Haiyan në Filipine. Së shpejti pritet të arrijë ndihmë shtesë nga ana e Shteteve të Bashkuara për të tejkaluar gjendjen emergjente në këtë vend. Përveç ndihmave, kontingjenti amerikan përmban më shumë se 5000 trupa nga radhët e shërbimeve emergjente. Ndërkohë rreth 300 ushtarë amerikan ndodhen tashmë në Filipine. Edhe Japonia pritet të dërgojë rreth 1000 trupa, si dhe pajisje për operacionet e situatave të jashtëzakonshme. Presidenti I Filipineve, Benigno Aquino, është në presion të madh për përshpejtimin e dërgimit të ndihmave me ushqime, ujë dhe medikamente mjekësore për të mbijetuarit të dëshpëruar të njërës prej katastrofave më të mëdha natyrore të dekadave të fundit. Aquino ka deklaruar se numri total I viktimave të tajfunit Haiyan është nga 2000 në 2500 persona, duke hedhur poshtë bilancin e mëparshëm që fliste për rreth 10000 të vdekur. Megjithatë, zyrtarët vendas dhe ekipet e shpëtimit nuk ndajnë të njëjtin version me presidentin. Mijëra njerëz të dëshpëruar presin në radhë në aeroportin e Taklobanit me shpresën e largimit nga vendi I shkatruar. Grupe njerëzish kanë improvisuar tenda në hyrjet e aeroportit në pritje të fluturimeve. Ata mbajnë duar edhe parulla ku shkruhet: "Na ndihmoni." Me mira njerëz sulmua një magazin orizi në ishullin e Lejtës për shkak të mungesave në ushqime. Në këto kushte, një nga muret e magazinës u shëmb duke shkaktuar vdekjen e 8 personave.